Qendrat e protestës duket se nuk do të mungojnë edhe në Kosovë. Organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s, që prej mbrëmjes së sotme do të nisë vendosjen e tendave dhe ish-ushtarëve pranë qendrës së klinikës universitare në Kosovë, për të kundërshtuar transferimin e grupit të Drenicës në burgun në veri të Mitrovicës. Faton Klinaku, sekretari i organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, tha se burgu në Mitrovicë kontrollohet nga kriminalët. Sipas tij, kurse si nuk do të lejohet e Uleks të marrë me dhunë të akuzuarit. Jam i bindur se do të ketë kundër përgjigjen ndaj dhunës, tha më tutje Klinaku, duke shtuar se burgu i Mitrovicës është i rrezikshëm për ushtarët dhe komandantët e UÇK-s. Pavarësisht situatës së krijuar para qendrës së klinikës universitare në Kosovë, misioni ndërkombëtar e Uleks thotë se nuk do të ndryshojë vendimin e gjykatës për dërgimin e të gjithë të pandehurve që njihet si grupi Drenica në qendrën e paraburgimit në Mitrovicë. Euleks thot se sundimi i ligjit nuk negociohet. Euleks është i bindur se ashtu siç është planifikuar, seanca e parë dëgjimore e shqyrtimit kryesor do të mbahet të njëjtën në orën 9:30 në gjykatën themelore të Mitrovicës. Qëllimi i misionit është mos lejoni për shkallëzimin e situatës. Euleksi do të ndihmojë autoritetin e shërbimit korrektues të Kosovës me vëshkues policor shtesë në qendrën e paraburgimit në Mitrovicë, gjatë kohës sa të pandehurit janë atje, thuhet në njoftimin e Euleks.